janë trëmbur nga spaku, duan të sabotojnë spakun, se këto janë broçkula që Mahamendja as në skeçet e stradave komuniste nuk do pranoheshin për humor, se janë shumë të trasha. Por atyre që në një farë mënyre e mendojnë seriozisht dhe thonë, po mirë, pse u kujtua Edi Rama 11 vjet për të luftuar korrupsionin, çpun ka parlamenti me sistemin drejtësisë? U them, ore, hapeni, hapeni dhe përpiquni ta lexoni, nuk lexohet dot, është shumë i gjatë, është shumë voluminos raporti i skanimit thelluar të Bashkimit Evropian, dhe aty janë faktet reale. Janë faktet reale, qoftë për sa është luftuar, qoftë për si është luftuar korrupsioni, dhe qoftë për sa pjesë e rekomandimeve të Bashkimit Evropian, që ne du t'i plotësojmë deri në 2030-ën, nëse duan të bëhemi anëtar, janë për sistemin e drejtësisë. E dini sa janë? Janë më shumë se sa gjysma. Atëherë, si mundet ne të mos marrim përsëri iniciativën? Si mundet ne të mos krijojmë një kapacitet institucional që i mungon Shqipërisë dhe që i duhet pikërisht në këtë fazë, në parlament, një udhkryq ku të gjitha rrugët e institucioneve bashkohen dhe ku të gjitha institucionet flasin, dëgjohen, ndërveprojnë, koordinohen dhe parlamenti i shqiptarëve u ashpalos shqiptarëve. Ky është plani. Ky është plani që duhet ndjekë çdo institucion. Kush do t'ja thotë një pushteti pavarur apo një institucioni në sistemin drejtësisë, shikoj se je mbrapa me procesin. Skuadra kombëtare e Shqipërisë që shkon në Bruksel ka një mori përfaqësuesish që vinë nga të treja pushtetet. Ata janë të pavarur këtu. Vetëm parlamenti mund ta bëjë këtë gjë. Ndërkohë që unë di të them një gjë. Këtë di ta them me siguri, lufta antikorrupsion me denoncime të përditshme dhe me bajt të përditnatshme që na bëhet nga Iziu, nga i bardhi dhe nga gjithë cirku i tyre me kloun e Harusha që turen tek Bashkia e Tiranës si tek torta e pavarësisë dhe në vend të tortës kafshojnë murin me mijë që dalin nga vrima si tigra syshqyer nga presioni që i bën në stomak kaçkavalli i mykur, apo me qime prapanicash, të më falë prapanica për shprejë që bëjnë si lajmëtarët e Shametit, nuk pi ujë me shqiptarë. Zero. Zero. Ne e kemi ndarë mendje. Lavdi Zotit dhe popullit shqiptar, na u dha mundësia që mendjen e ndarë për para se të kishim gjatë në dorë, të kishim në dorë që ta vinim në jetë dhe t'i hynim detit në këmbë për të bërë ato që në Shqipëri nuk ka ndodhur kur. Kur. Nuk e ka pasur Shqipëria kur një sistem drejtësie që nga 1912 të pavarur nga pushteti politik dhe të aftë për të thirur për shpjegime, apo për të vënë nënhetime, apo për të ngritur akuza, për personat lidhur me pushtetin politik. Nuk e ka pasur. Kjo është të hynë detit në këmbë. Kjo është t'i shkosh me kokë, po jo si ata të muret e bashkisë, por drejt të ardhmes, me gjithë fuqin e dëshirë dhe të vullnetit për të ndryshuar këtë vënd realisht dhe të largosh duart e pushtetit duke krijuar ti një gryk zjari që mund të të godas dhe ty. Ky është vullnet shtetëbërës. Kjo nuk është poezi, nuk është as artikull, nuk është as slogan. Ky është vullneti shtetëbërës
i Partisë Socialiste të Shqipërisë. Ka një arsye. Ka një arsye. Ktheuni në kohë që nga dita e lindjes së Partisë Socialiste këtu në të sallë. Dhe deri më sot dhe më tregoni një moment për te të gjitha luatjeve, gabimeve, dështimeve, çat doni, kur Partia Socialiste ka mbajtur anën e gabuar në raport me interesin kombëtar. Një. Dhe po ju sjell vetëm shembullin që tjetër kush ulërinte dhe i binte daullet patriotizmit për Kosovën, po ja që na doli Partia Socialiste që mbështeti me të gjitha mjetet pavarësinë e Kosovës. Dhe është shumë e thjeshtë. Ne jemi këtu për të bërë ligjet mirë. Ne jemi këtu për të bërë punë mirë. Ne jemi këtu për të qeverisur sa më mirë. Ne nuk jemi këtu për të ruajtur nga hija dhe nga hijet. Kush ka fakte dhe prova për korrupsion, ka një adresë te SPAK. Te SPAK. Edhe pse ja qaj hallin SPAK-u, se është bërë si ato kutit postare të letrave anonime, janë tur gjithë mileti, bëjnë denoncime, po kjo është temë tjetër. Kush ka këtu në këtë parti llogari për dhënë, për korrupsion, e ka adresën te SPAK-u. Te SPAK-u. Kush s'ka mizë në nënkësul dhe e thrasi në atë adresë për dhënë shpjegime, të shkoj t'ja shpjegime të vazhdoj punë. Duhet mësojmë dhe me këtë. Do mësohen dhe ata që rrinë atje me kamera, sikur po vinë miset, edhe po parakalojnë, edhe do kuptohet që kjo është pjesë e sistemit. Të thirësht t'ja për shpjegime. Ke djenin, e tjerë. Të tjerat, thoshte i bekuar i atë Gjergjfishta, janë dokra hini. Dhe shqiptarët, dokrat e hinit, i kanë qef për muhabet, por nuk i hanë. Nuk i hanë për frutat thata. Dhe lavdi Zotit, dhe lavdi shqiptarëve që janë angazhuar në këtë parti, apo që e mbështesin këtë parti, ne nuk jemi dhe asnjë dhe dy, si jemi asnjë mi e dy mi, ne jemi 800.